κάνεις φωτο με τα τσέκ σε τη βέτε την κουσιέ. Unë kërë këmë një që të kongu këmë për një moshkull, kjo konga. Po mene i ka pas një moshkull me këtu për një famën. Edhe unë e veç e këmë dru, se më ka pëqy me një herës. Edhe pse s'jena bashk, garante kujton, kone e kalume, ej. Metodën që shpunoj, shumë herë i ndërtoj një trup. Edhe më varë se gjithmonë e kam që të reagim. Ua, se frita, që e bëjnë qështë. Po, varë se duken gjithë... Se nuk i kom ashtë të varën, mu. Ale e pjesht, e varën. Ama kur veshët në trupa e duket ma bukur. Tu, Afermi, është miku im, shoku im, më i dashur, mentor Kurtishi. Vuj dashti, a jeme, a je qa. A je qa. Unë e di se kanë ka ndekë një vjetë në studio. Shka më dash me këndu. Ape bojmë, ape bojmë, o nuk ban kjo kongë. Ape kënëje dhe dhe shuj. Unë e bëtët, e mru që të të e budon lijes me këna, me reknojët asë këta e ki hit. Në për videoklip e shfaqesh ma me muzikë ma modernet, dhe mi pak, ose ma komerciale, ndërsa ti shpesh këndon këngë populore. Po, ka i herë duhet me bëndi diçka dhe për rini, me këna që rivijen. Nga mëndu në këtë pjesë të ka pak, si për matëmëshon, si për rini, me shkun të tana... Gjitha moshët po, prekish ka pak. Kush jeti që një pa gjumë, kush jeti që dukat shumë, kush jeti që...